Vidhja kujtes, kushtuar Riza Bislimit, kujtime nga djemë Fehmiu, Eshrefi dhe Vajza Zemrite, dhjetor 2018. Riza Bislimi lindi në vitin 1898 në fshatin Domaj Ujmisht të rrethit Kuks, fshati vogël, por i bukur me pemë e gjelbrim, ku fshatat e tjera e konsideronin stamolli i vogël, i zhvilluar me bujqësi dhe blegtori. Riza njihet se një familje e nderuar dhe respektuar. Në fshatin ku jetoj e punoj, babai i tij Bislimi dhe vëllezrit Ahmeti e Nuhiu merreshin me bujqësi dhe blegtori, ndërsa Rizaj, qysh në moshë të vogël, kishte dëshirë të mbante vetëm pushkën në krah. Dhe kjo dëshirë e madhe që kishte në mendje dhe në zemër e shkputi nga shokët e moshës vet, me të cilët ishte rritur bashkë dhe bashkohet me Muharrem Bajramin, me Sef Xhiredinin, me të cilët u bën shok të ngushtë e të pandarë njëri me tjetrin për të luftuar kundër armikut. Muharremi u bën i njohur për trimëri. Ishte krijuar bindja se në popull nuk e merrte as plumbin në luftime. Ai thoshte me gojën e vet se unë do të qëndroj 7 pllamb në tokë ose një pllamb mbi tokë në kohën e mbretit Zog. Muharremi u caktua komandant gjandarmarie nga Shkodra e Sipër. Kudo që shkonte, mbante pas vetes Sefën dhe Rizajn. Vetëm këtyre dyve u besonte. Në vitin 1934, Muharremi u prish me Zogun dhe ratiset për Jugosavi, bashkë me Sefën e Rizajn. Pas ikjes së Zogut, kthehet në Shqipëri, bashkë me këto dy shok dhe filloi luftën kundër Italisë fashiste dhe Gjermanisë naziste. Por këtë luftë e vazhdoi dhe kundër partizanëve. Këtu filloi ndarja. Riza Bislimi i tha: deri këtu ishim bashkë, unë nuk luftoj kundër shqiptarëve. Partizanët janë vëllezërit tanë, nuk janë italian, gjerman, grek apo serb. Janë shqiptarë dhe nuk luftoj kundër shqiptarëve. Qish nga ajo ditë, Riza Bislimi u bashkua me miq e shok dhe gjithë farefisin e vet, i cili vazhdoi luftën kundër pushtuesve dhe në krah të partizanëve deri në qytetin e plotë të Shqipërisë. Rizaj u martua 3 herë, por fatkesia ndoqi pas. Gruaja e parë u nda nga jeta në moshë të re, duke lënë një vajzë filxharien. Dhe gruaja e dytë u nda nga jeta, por nuk la fëmijë. Ndërsa gruaja e tretë, se dihen, lindi 3 fëmijë, Fehmiun, Eshrefin dhe Zemritën. Sedia ka jetuar edhe 24 vite pas vdekjes së Rizajt. Të shkruash për luftën dhe veprën e të parëve tanë, të aty brezit të lavdishëm që bërë historinë, ku në atë brez lavdhitet edhe Riza Bislimi, për cilin kërkohet një penë e hollë, kohë mjaftueshme, ndjeshëmëri dhe korrektesë, njohuri dhe durim. Ai brez i mrekullueshëm, me gjithë se i lodhur, i varfër për ekonomi, për jo fukara, për besë e trimëri, me dashurinë e madhe për shokun, mikun dhe familjen, këto cilësi, këto tipare e krenari, sinqerisht, sot i mungojnë shumë familjeve shqiptare. Emri dhe jeta e Riza Bislimit është burri, është trimëri dhe krenari. Traditat dhe meritat e këtij burri të nderuar e të respektuar janë frymëzim dhe manet për bijt dhe bijat e kësaj familje, për nipat dhe mbesat dhe brezin që do vi pas. Është për të patur zili që edhe sot të gjithë pjesëtarët e kësaj familje të madhe kanë një dashuri të pakufishme, një unitet e respekt për njëri tjetrin, si në kohën e Rizajt. Këtë e tregon edhe fakti që me thjeshtësinë dhe dashurinë e tyre në rrethet shoqërore, miqësore dhe familjare, të cilët i përshëndesin dhe shkruajnë vargje, ku ne po i lexojmë dhe i bëjmë të njohura në këtë kaset që është edhe mbetet një kujtim i paharruar familjar. Ja se si shkruajnë. Për Rizajn, e kish zemrën si kristali, për këto troja e mërë të mali, edhe nga Jugosavia përqafoj gjithë njerëzit të shpia. Edhe këtu dhe ma nuk shkoj, kapi pushkën dhe luftoj, bashk me trimat partizan, pushka ati, ku do bën bam. Të gjithë shokt mire dishin, se Rizaj e luan gishtin,
Me një herë shkruan emrin, se Rizaj nuk e lëshon vendin. Për Luhiun, Luhiu ishte shumë i egër, nuk pyeste për njëri tjetër. Në Luhin gjen Belan, për një fjalë aj shem kalan. Buri drejt, s'kishte si aj, kur nuk thoshte, unë kom faj. Një spion e kish pa dit, ta do t'a kapi e t'i nxjerrësyt. Një anë të mirë aja ka pas, mos më nga, se nuk të ngas, mos e shkel gjerë prim të bishti, sa e këthet e t'ka shumë nga gishti. Për femiun, i ka ecur puna mbarë, nuk ja bëri kush me hatër, bëri shkollë për arsimtar, me aftësi vetu bon kuadrë. Ju kushtua arsimimit, edukimit të brezitri, sot ka ndjenjen e gëzimit, mësuas janë në zansit e ti, e përshëmbesin me dorë, si të kemi, o profesor, dhe për hirë të vërtetës, për ne je kujtim i jetës. Për e shrefin, e shrefi është shumë i mirë, nuk ki shkollë me unë gjithë në detyrë, po mbi gjithë asë njëri e kanë dashtë pleqë e tri. Me punë, krahu, për çdo ditë, rriti dhe edukoj fëmijët. Kush e një vetë fjalë të mira, kur e takon i qesh fytyra. Gjithë familja si pas radhës, dhe të mbajnë në emrin e babës, e kujtojnë emrin çdo ditë, sa i ka lindë dhe i ka rritë. Për Filxharien, Filxharia mija i parë, mi i vetëm prej një nane, dhe dy vajza dhe një djalë, mip e mbesa të shpis madhe. Zimi dhe sabria bashkë me mirë vetën i dhe kohë të renia e zoti u shtoft jetën. Për zemriten, nga baba dhe nga nana, motër kanë zemriten. Natën është si hana, si diell është ditën. Vlla e motër të një gjaku, janë dy zemra me një rrahje, të një nane, të një barku, edhe zoti u jep për krahje. Këto ishin krijimet nga pena rapsodit, i dërgon urimet me shpresën e Zotit. Për Hasanin, jetim baba e kalon, me Rizajn është rrit. Asnjëherë se ngrit i zanë, kjo është punë për t'u habit. Djersat në balë i kullonte, do t'u shqente 5,000, në të ditë a i punonte, të gjithë e kishin zili. Dikur doli në pension, vizironte si bilbili, lumës aj, që punon, as dhe gjanë nuk vjen nga shqieli. Për jashikun, shkruje vargje për jashikun, heja prift zoti rrezikun, 8-9 vjetë, s'ka ardhë të shpia, i pëlqen shumë Anglia. Shumë punon, dhe është lodhur, jashiku është i kudo ndodhur, se harron kur shëqërinë, pyet shpesh për Shqipërinë. Dhe këtu vjen, kur habitet, shumë shpet fillon e mërzitet. Vendi im është në këtë gjendje, nuk e shikon, as nuk i shkon mendje. Album, për të njohur më mirë njerëzit, më të afër të gjakut dhe të zemrës së familjes së Bislimit, shfaqim në ekran albumin e fotografik. Ndiqeni me qetësi pa asnjë koment.
si një kujtim I paharruar për breza që do të vinë. Nga penda rapsodit dhe me zërin e këngëtarit, Riza Bislimit I këndohet konga. Do të jetoj në zemrat tona.
sa e kuj to njëriza I mo në bëreza nuk harohet jo kur a I bure e kujton o gjdo drume